Mirëdita të nderuar, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Kryeministri Dimitar Kovacevski ka hedhur poshtë pretendimet se duke propozuar kryeparlamentarin aktual Talat Xhaferi për kryeministër teknik, është shkelur ligji për qeveri. Nga vëmëro të PMN thonë se pjesëmarrja në qeverinë teknike parandalon korrupsionin zgjedhor. Kryeministri Dimitar Kovacevski ka hedhur poshtë pretendimet se duke propozuar kryeparlamentarin aktual Talat Xhaferi për kryeministër teknik, është shkelur ligje për qeveri. Kovacevski tha se nuk është shkelur asnjë ligj dhe veprojnë sipas asaj që është parapar me ligj, duke shtuar se presidenti i shtetit ja jep mandatin koalicionit që ka më së paku 61 deputet në kuvend. Taka su dodoluat mandatit, taka do su toa nishto ne se kërshi, vodnos në teknishka të vlada. Ashtu ndajnë mandatet, kështu që më atë nuk shkelet asgjë. Gjithçka që është paraparë është paraparë me ligj. Me ligj nuk ka improvizim. Pyetja paraprake ishte sundimi së drejtës dhe respektimi i ligjit. Nuk mund të kërkojmë që të respektojnë disa ligje, ndërsa ligjet e tjera të shohin se çfarë të bëjmë nëse nuk respektojnë. Ligjet ekzistojnë për të respektuar. Kovacevski përsëriti se është detyrimi të gjitha partive politike që të marrin pjesë në qeverinë teknike, duke theksuar se çdo parti duhet t'i delegojnë përfaqësuesit e tyre në përputhje me ligjin. Teknishka të vlade e zakonsko obërska. Isto ka kushtu e zamene zakonsko obërska. Qeveria teknike është detyrim ligjor, njëjtë sikur se është për mua obligim ligjor që 100 ditët e para të qeverisë të jap dorëheqje, e me çka gjithë qeveria praktikisht është në dorëheqje. Është detyrim i gjithë partive politike të marrin pjesë në qeveri e cila duhet të zbatojë zgjedhjet në nivel teknik. Me atë do të kemi proces demokratik në të cilën nuk do të ketë asnjë njollë dhe vlerësoj se të gjitha partitë në pajtueshmëri me ligjin duhet të delegojnë përfaqësues në qeverinë teknike, e cila punon 100 ditë. Zgjedhjet parlamentare do të mbahen më 8 maj të vitit të ardhshëm, ndërsa qeveria teknike duhet të votohet më 28 janar, por VMRO DPMN ende nuk ka marrë vendim të prerë nëse do të propozojë antar në këtë qeveri. Retorika e VMRO DPMN-s ka rikthyer fjalorin e viteve të 90-ta, ka thënë në Klan Debat lideri i PDSH-s Mendu Thaçi. Sipas tij, nëse në zgjedhjet e ardhshme nuk fiton fronti pro-evropian, nuk përjashtohet mundësia e ngritjes së tensioneve ndëretnike. Lideri i PDSH-s Mendu Thaçi, i cili është edhe pjesë e koalicionit qeveritar, është i bindur se fronti evropian do të fitojë zgjedhjet dhe vendi do të vazhdojë rrugën pro-evropiane, pasi beson se VMRO DPMN pas rezultateve të zgjedhjeve do të votojë ndryshimet kushtetuese. Thaçi gjatë emisionit Klan Debat ka kritikuar retorikën e kohës së fundit të kreut të VMRO DPMN-s Ristian Miskoski, për të cilin thotë se ka rikthyer fjalorin e viteve të 90-ta dhe se shqiptarët sipas tij do ta nojnë këtë fjallor, duke parashikuar se çfarë mund të ndodhë në rase nuk fiton fronti evropian, tha që nuk përjashtoj mundësin që të shpërthej një konflikt në deretnik në vend. As zdu ta shty mendje në ndë. Dhe vërtet, kompromisi jon historik i kësaj elite politike të shqiptarve, me gjithat mira dhe të këshijat e veta, të fillu për rrugovës e deri sot, është bë vetëm për shkak se ne na kanë vënë se do të jemi përfundimisht pjesë e civilizimit perëndimor. Dhe ne kemi ulë kokën dhe i pranojmë këto kompromise dhe pranojmë kësi maltretime se përndryshe nuk ka kuptim. I pyetur nëse PDSH dhe ASH do të jenë në listat e përbashkëta me BDI-n, ai tha se është herët të konkretizohet nëse do të jenë pjesë e kësaj liste. Unë jam për të vazhduar bisedën për të mbritur koalicionin, janë dy çështje thelpsore, programi dhe ndarja interese. Sa i përket të tjerve që i përmendot, unë s'kam punë me ta, ali jam bisedon me ta. As nuk jam të regu as njerë kureshtar, apo të kem kështë, as se kam pytë, se që bon me ta. Duke komentuar nominimin e kryeparlamentarit Talat Xhaferi për kryeministër të qeverisë teknike, Thaçi tha se arsyeja kryesore që Xhaferi është kandidat për kryeministër është që të shmanget mundësia që shqiptarët të drejtojnë me tre pozita kryesore në shtet pas zgjedhjeve, në rast se presidenti i ri nuk do të kishte mundësi për ta bërë betimin në kuvend, me çka kryeparlamentari do ta ushtronte detyrën e presidentit.
Autoritetet turke i kanë caktuar 40 ditë para burgim Lupço Palevskit, të dyshuarit kryesor për vrasjen e 14 vjeçares Vanja. Nga ana tjetër, opozita maqedonase vazhdon akuzat për lëshime të policisë për parandalimin e vrasjes së dyfisht, ndërsa ministri Spasovski thotë se hetimi nuk duhet të bëhet në media. Turqia caktoi masë para burgimi prej 40 ditëve për Lupço Palevski Palço, të dyshuarin kryesor për vrasjen e 14 vjeçares Vanja Gjurqevska dhe 74 vjeçarit Panche Zhezhovski. Kjo nënkupton se ekstradimi i tij në vendin ton mund të zgjas më shumë se një muaj. Nga ana tjetër, opozita vazhdon me akuzën ndaj Ministrisë së Punëve të Brendshme për vrasjen e dyfisht. Deputeti i VMRO të PMN-s, Dragan Kovacki, edhe sot akuzoi ministrin Oliver Spasovski për mosveprim në bazë të informatave që i ka pasur policia për zhdukjen e veturës së 74 vjeçarit të vrarë Zhezhovski. Ai thotë se Ministria e Punëve të Brendshme e ka ditur që më 24 nëntor për humbjen e veturës së Panches. Oj telegram od SVR Veles do site sektori za vnatrishni raboti na teritorija na Makedonija. Kjo është telegram nga SPB Veles deri tek të gjitha SPB-s e Maqedonisë, ku theksohet se personi Panche Zhezhovski bashkë me automjetin e tij, me automjetin me të cilin është rrëmbyer Vanja, është paraqitur si zhdukur nga ana e një antari të familjes së tij më 24 nëntor. Ky telegram është dëshmi se MPB-ja e Spasovskit e ka ditur për automjetin e Panches që nga 22 nëntori, por për fat të keq nuk ka ndërmarr asgjë. Ndërsa ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski edhe sot përsëriti qëndrimet se të gjitha hetimet janë dorëzuar prokurorisë themelore publike. Ai ka shtuar se rasti duhet të vazhdojë të hetohet nga prokuroria dhe jo në media. Të zbatohen masa dhe politika që do të lehtësojnë transportin dhe tregtin dhe do të arrisin bashkëpunimin rajonal si parakush për treg të përbashkët, integrim dhe antarësim në Bashkimin Evropian, ka theksuar Ministri i Transportit Blagoj Poçfarski në samitin ministerial që mbahet në Shkupe, ku marrin pjesë ministrat e transportit të vendeve të Ballkanit Perëndimor, përfaqësues të BE-s si dhe Moldavisë, Gjorgjisë dhe Ukrainës. Maqedonia e Veriut ka progres të dukshëm në harmonizimin e politikës së transportit me ligjet e Bashkimit Evropian, tha ministri i Transportit Blagoj Boçfarski. Duke njoftuar se vendi me sukses ka përfunduar skriningjet dypalëshe me Komisionin Evropian për kapitujt 14, politikën e transportit dhe 21, rjetet transevropiane të transportit. Në pjesën e koridorit 8 hekurodhor veç më jemi duke ndërtuar fazën e parë dhe të dytë të koridorit, kurse deri në fund të vitit do të shpallim thirrje publike për fazën e tretë. Gjithashtu kemi nisur në ndërtimin e pjesës perëndimore të koridorit 8 deri në kufi me Shqipërinë. Nuk është ndërprerë ndërtimi autostradës Kërçov-Ohër, tha ministri Boçfarski, duke njoftuar se raporti i ekspertëve do t'i tregoj hapat e ardhshëm për realizimin e kësaj autostrade. Nuk bëhet fjalë për asnjë ndërprerje të ndërtimit, por në çfarë drejtimi do të arrijmë deri te realizimi i shpejtë që autostrada të jetë stabile dhe e sigurt, këtë do ta thonë ekspertët pas përgatitjes së raporteve. Shkupi është një koqiri i samitit ministerial, ku marrin pjesë ministrat e transportit të vendeve të Ballkanit Perëndimor, përfaqësues të Bashkimit Evropian, si dhe të Moldavisë, Gjorgjisë dhe Ukrainës. Lidhja Evropiane për ndryshim ka akuzuar partitë në pushtet se me qëllim për t'i dëmtuar dy komunat më të rëndësishme shqiptare, nuk ka pra miratuar projektet e komunës Tetovës dhe të Çajirit. Deputeti Fadil Zendeli deklaroi se pushteti ka ndarë 1 miliard denar për të gjitha komunat, por ka lënë anash vetëm dy komunat shqiptare, të cilave në bazë të numrit të popullsisë u përkasin rreth 1.5 milion euro. Sipas opozitës shqiptare, pushteti e ka bërë këtë veprim për të ndaluar zhvillimin e komunave shqiptare. Imaginoni, BDI dhe parti tjera shqiptare në pushtet, vazale ndaj LSDM-s, blokuan 15 milion denar për komunën e Tetovës për realizimin e projektit i cili parashikon që në lumin shkumbin të vendosën rrethoja mbrojtse dhe regullimi i shtratit të lumit.
Deputetët shqiptar të pushtetit të nështruar ndaj partive maqedonase nuk mbështeten dhe projektin e komunës së Çajirit në vlerë prej 12.700.000 denar, me të cilën parashikohet rikonstruimi i rrjetit të ujësisë dhe kanalizimit atmosferik dhe fekal në lagjen Dijon të Çajirit. Komuna Çajirit e akuzon Ministrinë e Arsimit se vendimi për shkurtimin e blok dotacioneve është skandaloz dhe pamundson mirëmbajtjen e 10 shkollave fillore. Lerim Sulejmani nga kjo komunë tha se edhe vitet e kaluara kanë pasur të njëjtin problem i cili ndikon në rritjen e borxhit të shkollave. Andaj bëjnë apel Ministrisë së Arsimit që për komunën e Çajirit të rrisin blok dotacionet për të paktën 30 milion denar. Shuma e borxheve në gjitha shkollat, do më thonë, ka dikon shifrën e 60 milion denarve, që nuk mundet komuna të reagon edhe me bugjetin 2024, dhe me këtë blok dotacion që është para pa për komunën e Çajirit për 2024, ai borx sigurisht do thellohet, edhe pse ne në bugjetin që jemi duke e pregaditur tash, përsëri kemi pa para pa një shumë prej 25 gjen 35 milion denar për shkollat fillore dhe qerdhe, duke e ditur se mundet përsëri mos të reagohet, dhe shkollat mos të mbesin pa naftë për ngrohje, nxemje qendrore dhe energji elektrike. Sistemi i qytetit i sigurt do të vendoset në të gjitha qytetet më të mëdha si dhe në autostrada. Kështu deklaron Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasovski, cili thekson se gjithkund ku ka video mbikëqyrje ka përmirësim të situatës së sigurisë. Për këto kamera ndihmojnë edhe rritjen e sigurisë publike. Voj moment imame Skopje. Në këtë moment e kemi vetëm Shkupin, Kumanovën dhe Tetovën. Në vijim është procesi për mbindërtimin e gjithë këtij sistemi. Në mbindërtim do të përfshihen edhe autostradat në shtet, si dhe këto tre komuna, ku do të inkuadrohen edhe konstatimet elektronike të aksidenteve në komunikacion. Gjithsesi se ideja është që të zgjerohet dhe duhet të zgjerohet para së gjithash në qytetet më të mëdha. Greqia ka pranuar në parim hapjen e kapitujve të negociatave me Shqiprin duke mos e penguar letrën e Bruxellit për Tiranën, ku konfirmohet ky vullneti 27 shteteve antare. Në mbledhjen e këshillit të ministrave evropian që po mbahet në Bruxell, e vetmja rezerve palës greke ka të bëjë me lejimin e betimit të Belerit si kryebashkiak i zgjedhur i Himarës. Burime diplomatike në Bruxelles kanë theksuar se Greqia nuk do të pranoj hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Qëndrimi i Athinës do t'jetë në fuqi, përsa kohë nuk ka progres për çështjen e lejimit të betimit të kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri. Të njëjtat burime theksuan se ky qëndrim i Greqisë është i qartë dhe i është shpjeguar tashmë palës shqiptare. Gjithsesi Greqia ka pranuar t'i dërgojë Tiranës letrën e Bashkimit Evropian për hapin e parë të hapjes së negociatave me kush që në fazën tjetër të procesit të ketë një lëvizje të qartë drejt rivendosjes së vullnetit politik të shprehur nga elektorati i Himarës më 14 maj. Nuk është çështje pavarësie gjyqësorit, por një vendim thjesht politiko-administrativ, kanë theksuar burimet diplomatike në Bruxelles, qëndrimin e palës greke, e cila nuk kërkon vendim gjyqësor për lirimin e Belerit, sepse nuk dorën tek vendimet e gjyqësorit shqiptar, por thjesht ajo kërkon që t'i lejohet atij betimi në mënyrë që të ushtrojë të drejtat e tij politike. Ndërkaq zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano i ka dhënë një përgjigje të qartë dhe të prerë Greqisë për çështjen e Fredi Belerit, ku Athina ka kërcënuar me pengimin e rrugtimit të Shqipërisë drejt familjes evropiane. Gjatë një interviste të dhënë për televizionin grek Open, Stano ka qenë i qartë me Greqinë duke i thënë se nuk duhet të krijojë krizë të panevojshme në marrëdhënie dypalëshe. Ne nuk hymë në mosmarrveshje dypalëshe pasi kemi besim tek aftësia e aktorëve, sidomos nëse aktorët janë shtetet anëtare të BE-s dhe shtetet që do të jenë pjesë e saj për ta zgjidhur këtë çështje në mënyrë që të ketë përfitim reciprok duke zbatuar parimet dhe rregullat. Në këtë rast zbatohet sundimi i ligjit, ligji duhet të respektohet dhe nëse ka dyshime, shtetet anëtare të BE-s dhe gjithashtu shtete si Shqipëria izotërojnë instrumentet dhe mjetet për t'i dhënë zgjidhje problemeve ose mosmarrveshjeve të tilla në mënyrë që të mos krijojnë krize të panevojshme në marrëdhënie dypalëshe dhe të mos ingren çështjet bilaterale në nivel unioni, si për shembull në procesin e anëtarësimit.
Edhe Berlini zyrtare ka quajtur të papranueshëm pretendimin e Greqisë për të penguar rrugtimin e Shqipërisë drejt familjes evropiane. Greqia ka pranuar firmosjen e letrës në emër të Këshillit Evropian drejtuar autoriteteve shqiptare me kërkesë të presidencës spanjolle, shoqëruar me kërkesën që të lejohet betimi i Fredi Belerit si kryebashkiak i zgjedhur i Himarës. Ish deputeti i kuvendit të Kosovës, Haxhi Shala, është dërguar në Hag, ku gjendet selia e gjykatës speciale të Kosovës. Shala dyshohet për pengim të drejtësisë. Më të moha duhet ta kërkoj ata të cilët patën mandatin. Ish deputeti i kuvendit të Kosovës, Haxhi Shala, është dërguar në gjykatën speciale në Hag. Shala u arrestua gjatë bastisjes në pronat e tij të hënën dhe u dërguar në zyrat e Oleksit. Sipas avokatit të tij, Shala dyshohet për pengim të drejtësisë dhe ndikim të dëshmitarët, por nuk ka informacion zyrtar nga specialja lidhur me këtë. Ndërkohë trupi gjykuesi i gjykatës speciale ka vendosur t'i anuloj të gjitha seancat për këtë vit, pas lajmit për vdekjen e avokatit Andrew Strong, mbrojtës i ish kryetarit të kuvendit Kadri Veseli. Vendimi për anulimin e seancave ka ardhur pas kërkesës së avokatit Ben Emerson, mbrojtës i Veselit. Kjo përfshin shqyrtime gjyqësore të planifikuara për të martën dhe të mërkurën. E miratojnë kërkesën. Doja që të kishim një arsye më të lumtur për të mbyllur këtë seancë në përmbyllje këtyre seancave. Do mendojmë për Andrewn gjatë pushimeve. Trupi gjykues në Hag ka mbajtur një minutë heshtje në nderë të punës së tij. Strong ishte avokat i ekipit të mbrojtjes në rastin e Ramush Haradinajt në Hag, e po ashtu edhe i ekipit të Gadri Veselit, i cili tashmë gjendet në paraburgim të gjykatës speciale. Ardian Nuhiu nuk është më trajner i Shkëndijës, kështu kanë vendosur drejtuesit e klubit më njëherë pas përfundimit të sezonit vjeshtor, ku ekipi kuqezi u rendit në pozitën e tretë. Darka e fund vitit e KFS Shkëndija rezultoi të jetë e fundit për trajnerin Ardian Nuhiu. Drejtuesit e klubit, siç thuhet në komunikat, pas një vlerësimi të kujdesshëm dhe dialogu të hapur, ka arritur marrëveshje të dyanshme për ndërprerjen e bashkëpunimit me trajnerin Ardian Nuhiu. Ndajmë këtë vendim me bindjen se, në këtë moment, e rëndësishme është të bënë ndryshime që do të sjellin një frym të re dhe një drejtim të ri për ekipin tonë. Jemi mirënjohës ndaj trajnerit Nuhiu dhe stafit të tij për kontributin e dhënë, për sa kohë ishin pjesë e jona, duke uruar suksesin e të ardhmen e tyre profesionale. Shkëndija nga 18 ndeshje në sezonin vjeshtor ka 10 fitore, 5 barazime dhe 3 humbje me gol averazh 33-16. Shkëndija gjithashtu eliminua edhe nga garat e kupës, ndërsa nga liga e konferencës u eliminua që në raundin e parë. Këto ishin lajmet, mirupafshim.